Nëse kanë arruar shefat apo kompanit, ne nuk arruaj me qëtë dashur. Bonusi deri në 3.000 euro si kompensim për inflacionin, akoma është në fuqi dhe mund të paguhet deri në fund të vitit 2024. Këtë rikujton edhe qeveria Gjermane këto ditë e cila pjekon se kjo pages është pies e paketës të tret të lehtësimit për shkak të inflacionit e për të lartë në 2-3 vitet e fundit, që është miratuar me 3 shtator dhe është futur në fuqim në tetor të, të vitit 2022. Si pas zyres federalet të statistikave, dhe e këto ndihma i kanë marë më shumë se 3 të 4 të e të gjithë punojnësve me marveshje kolektive në Gjermani, që do të thotë se shumë kompani vërtet i kanë paguar ato dhe shumë pëntor kanë përfituar nga këto ndihma. Po e përseris, fjala është pra për rreth 75% e punojnësve që kanë marveshje të regull të pune dhe statusi i tyre regulohet me marveshjet kolektive. Ndërsa të tjerët, të cilët akoma nuk kanë marrë eventualisht të ndihma, ato mund të jepen nga kompanit deri në fund të vitit 2024. Po the mund të jepen, sepse këto ndihma për punojnësit, si balancim pra për shkak të inflacionit të ipër të lartë janë vullnetare që do thotë se varen nga vullneti i kompanisë. Por, përparsia është që këto ndihma janë patatime dhe paracesi një bazë shumë të mirë jo vetëm për të ndihmuar punëtorët, por edhe për të motivuar ata për punë më mirë pra. Ndërkohë që shumë kompani me këtë lojë ndihme kanë evituar kërkesat për rritjen e rrogave, sepse për kompanitë kuptohemi shumë mirë është më mirë të japi një herë deri në 3000 euro sesa të përballen me kërkesa të rregullta për rritjen e rrogave që duhet të paguajnë më pas çdo muaj. Sidoqoftë, Qeveria Gjermane rikujton pra edhe një herë këto ditë se kjo mundsi ekziston dhe se këto ndihma patatime mund të jepen deri në fund të vitit 2024, pra deri në fund të këtij viti. Ky bonus jepet mbi bazën e ligjit për ndihmë për shkak të inflacionit e për të për lartë, i cili është futur në fuqi pra me 25 tetor 2022. Pikat më të rëndësishme të këtij dokumenti janë: Periudha e përfitimit është kufizuar në kohën prej 26 tetor 2022 deri me 31 tetor 2024. Gjatë kësaj periudhe punëdhënësi mund të japë punëtorëve deri në 3000 euro pa taksa dhe pa kontribute për sigurimet shoqërore. Kjo pages mund të bëhet në disa këste që do të totë se pëndënësi mund të japë të gjitha për njëherë ose mund të paguaj disa herë nga pak, pra nuk është i obliguar të i paguaj për njëherë. Kylloj bonusi është pages shtes dhe nuk ka kurfar lidhje me rogat, pra janë para shtes. Qdo pëndënës mund të përdorë këto para si përja shtim nga taksat dhe nga detyrimet për pagesa, kështu në shpjegime. mjafton pra që pundënësi ta bëjë të qarë se fjallë është për këtë bonus duke bërë një shënim në fletë pagesën e rogës. Pra edhe njëherë, pagesat e këti bonusi mund të bëhen deri në fund të vitit 2024 dhe kjo shumë rëndësi, ndërsa pagesat janë vullnetare pra varen nga pundënësi, por kjo nuk ju ndalon as ju që të kërkoni, të shkoni pra të shefi, të shkoni të udhejësi e kompani suaj dhe të kërkoni, sepse edhe pëndënësi është i interesuar të ketë pëndëtor më të motivuar për punë, që jetu e tojnë në kushte më të mira dhe pas taj nuk kërkoni edhe rritje në rogës. Kështu të pakten pohon edhe qeveria Gjermana, e kështu me ndojë të tjo them të drejten edhe unë, sepse këto para në kohë inflacioni vërtet janë shumë të mirë se ardhura për se cilin prejnë ishtë mos harroni ta shpërndani këtë video sepse ndoshta ndihmon ndonjë punëtor të, të përfitojë edhe 3000 euro të tjera dhe atë pa taksa dhe pa paguar kontribute për sigurime. Dërsa unë ju falenderoj shumë që jeni me mua dhe miropafshëm së shpejti me informacionat e tjera.